Nuk do rëpte moda, ke faqe të mirë. Qa ke bo? Rëpte moda të çunat ja thami që janë rëpte shtëpisë. Kam bë gabimi si t'ja nënën motër. Edhe Qa do shi pikare? Hajde, hajde, se me datë 15 jam atje. E, Qa, ja për tini që ti paralel. Hajde po. Prit se erdha i sekond. Ja me një është i paralel. Shtë, pse motori pas e qaj? Shia mërë motrën, fotja mrapa barikaristit. Po që ata po për inat? Ata të pari, barikars. Shifsha motrën pjellë. E. Qa ishte që i karë? Në jofi makinën, no? E me ka njof makinën. Prit se erdha i sekondë, bur, prit. A më ku jeni të s'pju shopi me rëpte motrat, me ma të fuqishmi, Strezinjo. Qa e të bo? Si e motrën do shpërthej rëpte motrën në koncert, do i shkardhej motrën pjellë. Da e kallim, shpërdor ju, o kopila! Përdoli se i qio. Ratë shta kam po gabim në motra plak. Jo për që po më kanë thirrë dhe babën e vet në telefon, kanë folë në i fjalë, po unë ky e di rëpte motra, sa kupton se kam qenë në burg që shto edhe për i pudo për i asaj stresit, mërzitjes. Qa e të bo? A një fit pop rop. Po, mër. Rëpte motra, dhe është djali një super biznesmen, rop shpisi ka punë për të rëzi. E kena të mirë, janë çuna durrë si rop. Na, është në kam shok mirë në Durrës, shumë. Jo, po janë çuna. Kam fratello. Kanë mojë lokal që aty jo burrë rop këtë sa me ne që ty. Qa e të bo? Pa hiqe to si është të vërdasa, mi cep, mi cep. Qa do bëjmë, po shqipnia është jo të lekë madhe rop. A të thash? Rop shtëpie. Të erdhi ky shoku yte, të erdhi ky me rop shtëpie, ky qa. Shënar, rop dale prej burgut dhe ky rop plak, rop shtëpie katëm të shtëpisë. Qa e të bo në gjo? Ta gjithë, ta është adresa ti ta ba fake. Kush? Ai qa ti. A inshallah del nga burgu, zot, se boll. Shënar, vaj, lesh, rop të shtëpisë. Si jam modhën o shoku, e ka rop viktima si puna jeme. Rop të modhën nuk e gasmoj vetëm sa është në burg plus më ka marrë dhe sa i mirë e i ropi vet. Sa i mirë kam respekt madh për të modrës. Lali, Ka respekt. Ha? Lali. A, tash pjellë sa ma i rop të modrën. Po kur të shef kështu serioz. Se e njof ka herë Lali më. Por, po ka qenë fushkruj, ai vite tranzit, a kupton Durrës, kishte gjyqet në... I kam folur, më i kam folur për sa i mirë, nuk ku kam pas bë më bet me të klevjen. Tha mu si kam mundsi njeh këtë gjitha në bazë se mi taku. Si njeh gjithë në dorë që ka pas vdekur me ti pas shpirti. Ka Me qenë dat, rektori, ka qenë çumë në zemër dorë shurri në shtëpi, fusëm thik për ta ai. gjinaf, gjinaf dori, Ka gjinaf. qenë çumë djali mirë rop të motrat. Me datë 15 jam të lagja, vllashko. Ja? Me datë 15 kam prej biletën. Po pa, them me 31 kam të them koncertin. Po, me 5, mos e thuj more. Ah, hasta ka trova vaj kajn. Me 31 janar. Jo kështu rop të motrat më sponte. Po, vi me 15, se kam me xhiru klipin. E, ai të bëm atë çunin me kallash qa është ai, si e ka ai? Se thot kallash ratata qa është ai burr, si thot. Kallash Nikol Albania. Se di. A është ai fashme më burrej shqiptari që është në Itali që ai Aha. që bën flok kështu bjond, çai ka burr, si ka kështu. Aha, aha, po i kena i kena i kena fratello shumë. Nga bukur ai rop të motrat. Të i qim motrën, ta kallim, të i qim rop Tiranën në plak në motër. Ti shkërdhejm rop më pjell. Edhe klevi inshallah lirohet të plak sa në burg rop të motra kena vujt në burg. Kur shohim na një që është në burg, shohim në një video në një na kujtohet burgu, rop të motra na vinë syt, na mushin syt me lot se kena vujt shumë. Pa edhe ai nuk e ka, nuk ka qëllime të këqija më plak rop, po bë TikTokut, bë TikToku. Ai se inshallah dash Zoti do marrin fund gjithë gjërat, dalin çunat bëjnë lek se është talent muzikor ai Inshallah, vëlla. plak, se ka ata por janë gjana budallishe këto më por ke mënyra sa dush ma majt audiencën. Rri shana kat vaj kaj në të shtëpisë. A e more aty art? Mirë, hajde. E more hekrin. Jo, mërë s'ka hekra këtu në Romë. Rop të motën të plak pa hekra, s'kishte bokni. Ja, pritet zot, s'na duhen gjallë, vëlla. Larg. E, a është adresa ti që kjo është, mos është ndaj fake rop. Jo, mërë janë adresa fake. Po pak e si ka, gjithsesi respekt inshallah lirohet. Ai të kuptu, se burgu se urojmë. Ka do të kesh me tjetrin pak në dale, a kupton? Ma pas se ke me bë tjetër gjë. Se një që ka punë, a kupton edhe asmi që asëm do me të pa jashtë, me maru punë, një me të pa në burg. Qa bëhet? Ishte jam shtëpi, o plak, se ka tusi ose këne na përdor, si Tiranë, deri në Kukës, çka, kupton, ne nga jugës kam qenë, më thënë drejtë, kam qenë deri në Fier. Ta pas ka dhonë zoti sak me risk. Bravo. A kam vujtë në plak rëp të moda, ka po zoti rresk o shoku. Më duan fort rëp të moda, më duan fort o shoku, mbështesin. Edhe ju femnat në në modës, jeni single, kontaktoni në DM. Rëp të moda vdisha, rëp shtëpi, nuk di me bën e jera, kupton, pas. Edhe në aksion. Stresi, kur të vije stresi, atëherë do bëhet nomi ke se stresi ka lidhje të forta. rëp. Ja, jam, jam në një njofje unë vllai. Ajo Nuk, njofja, unë kur jam në një, një, në, në një njofje, lidhje nuk, serioze, mi fjalë për jetën. po, po jo, njofje do me thonë jam të e njof, dika dhe nuk shkoj kështu majta zjathas. Po, ja, ja, po se ashtu, a kupton, rrena në motër. Po. Se unë lidhje, isha në lidhje për njofje serioze, rëp, po s'na ecën mos përputhi karakteri. E ke parasysh, se një në gotë tjetër serioze, kështu kontaktoni. A tu ndalosh? Ah, ke makinën këtu. Ik të rriti madhe zot. E marr shoku jot tani se në Instagram i shi motrën. Ik, ik vllai po ashtu, ik vazhdo. Jo, më jo, jo. Ah, Ma sa kam bëj kam pak një muhabet. ta, po isha me këtë shokun. Respekt ju përshëndes ju rrit zoti, jena me Strezinjon, me albumin e fundit e misë venit i shi e motrën. E, Ah, pa të rrit zoti, ikni se gjohet, no. Ja më mora më këtë burrë se s'bëj diku shok të mor makinën e vet. ja po e ndezi pak autopolonta tregoj Sa? pak në këngë të re. Tregoj shi motrën, ndalimin e vend ta ngjojmë. Ah. A ka po zoti rreth kërë. E, po qia motrën në plak, edhe policët shumë njerëz mirë, por janë civilizuar rëp të motrën, na respektojnë, na bojnë ku di që janë. A ja, policinë e kena të mirë për zotin Rëp veç të shtëpisë shumë njerëz kush e mirë, shoh, rëp plak, nuk janë Gjarki si Medin, përpara. kush e shoh kot për nder të familjes, se çunat janë kampiona për atë zot. Pa, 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 kur të byllën vetë, kupton, mos mi respektu, normal se do të sillen keq. Murë. Robt jena ty, jena ty qesh pa fund me çunat. Ja, rëp të, e, o plak, ori, që bot më blok me dalën, vdek familja, gjithë çuna me mjetet të funit o shoku, ndalojnë mes rrugës, janë rëp të modë më dunë fort. Ndona për se janë çuna keq vujtën vetë dhe e di që kam vujtë dhe e kam njëri pozitiv, por ato nuk kam qëllime të këqija për shembull me dhënë Ja, energji o vlla, negative. këtu të shohim, ja, kur ja, të shky ekran të shohim ty, shife pak. Ha, Ja, kët, me rosh vjem lidhëm këtu ti shesh me lot. rëp të motra, që kërdheja, rëp si për që kene marrë, rëp. I rujtë zoti gjithë njerëzit rëp të shtëpisë na kanë suportu. Ja bof zoti mara, kupton se kena vujtë rëp të motrat. Edhe mas gjithë kësaj vujtje po më duket vetja se më qenë në ëndrrë shoku. Se gjithë Shqipëria kupton të më suportu, të më respektu. Sa do e plak, o kupton derisa të njek dikush, tash është gjë e madhe jo vlla. Tash tash e thënë me më dhon gifës, unë për gifës s'kam pas asnjëherë. Gifës s'i kam shikuar asnjëherë, unë kam pas, kam desh gjithmonë, ma kupton mi fjalë prezencën e njerëzve, me më suportu, me më ndjek, a kupton mi fjalë. E kështu më stres djali, sa mos fut, mos ma shumë mos ke edhe punë të tjera për shtëpi, se të futa s'kush për ndatë që ky live më shi motra. Po, Instagramin, Instagrami është veç për foto më vllai, nuk është Pa, më. po se kam nuk e kam bomër burrë ose unë këtu. U është thjesht i ditu nuk futa për me bë dënim me njërin jeka nga ku jekin nga TikTok unë këtë, se vi këtu mu më shpërdohet. E kisha Mhm. 2500 veta, ishte ora 1 2 natë, ç'është. Po, kur hy kështu, kur se di njerëzit që nuk shpërndahet një qirë, tash atë vonë, po. Plus ti e ke të madhe vëlla, ti e ke aktiv o shoku, ti ke 1 milion followers sa. Pa, më të shkruajt. A të kuptu shokun tan? Ke vite me atë ti. A më të ryshe puna jote. Ose ai i Kosovë, ko i ka shia rëp këtë fake. No me motë. Mi ishte është Kosovë rëp 13 veta i bën si bën. Qa bon ai se s'di mo për to? Kusako, e, s'ma qa të baja, marrë borë të maqë. U të shifsha motë, që qenë pjellë motre, që është ja shi rëp të shpisë. U rëp të motë, vdek familja më stres, nuk ja ke i den edhe qenë, njëkim rrugë të mle, rëp të motë, janë ndjekë të familja. Vdek familja, se ndodh në njëri, do të plek, nga ndodh 2-3 herë të mjek sheq, koma, kom, sa, au, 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 au. Si ka mundësi, vlla? Në veç më çmeme rëp. Rëp, po vdek familja, o shoku, me të bëha bimër, bur të mjek këshur me vrap. E që dishme rëp. Si duke që ky ben se rëp të shtëpisë mirë, nuk ai keq rëp. Ai leshin e por si prej burgu që kena dalë. Jo më vëllai, pse ça viti e ke? Ky 2017. Seriozisht e ke ti? Njerëzit s'kan Robt e mot, pa më pa më burg, më për sa kam dalë burg, që ka që edhe për qavës. Po. Kështu kena njerëz të tona, këto njerëz të gjaku, kështu si kanë 63 gjona, po ku marrin ato plak, se më kanë thonë merre, a kupton, i lan avash avash. Normal, a kupton, i s'do më japin si mjes që ndjesh i tjetri. Po më kanë thonë se harxho shumë robt e motë dhe do 2000 euro minimumi servis. Makina e shtrejt, e ka edhe servisin e shtrejt bashko. Po, që të donë ato euro si na për ato në shuku, se na s'kena biznes. Të bësh edhe biznesin shumë shpejt. Are, Po, unë po, parë. lekët duhet me i mbledh vëllai im. Po, Po si mi mblodhe mbledh, problem. se se di e vinë ditë vështira. Për Zotin është problem vëlla, duhet Sala, ka pas. qenë mirë Sala. Mirë është, ja kur të viju në Tiranë, aty hajde Po, nga lagja rrin ka lokali pak. po s'bat fjalën me kismet sot po. Po me kismet. Edhe më tjena mirë, kupton me shnet, e tjena për jashtë. A, kjo Tjena më të mirë. Rob, kjo më e rëndësishme vëllai im. A, robt e modët me qenë për jashtë, shoku, se për jashtë, a, po se bon çdo gjë, po si e jashtë varikade. Ja. Kjo do jetë hiti këtë shqiptarëve me MC Kreshën. E jo Kresh. A më bëj kongë si Bashkëpunim fort po se bon, rob. Hey, wait a minute. Bad boy rap shit, shumë më shpejt o performanca. You know, s'me na unë me këta fansa. Për ju zero toleranca. Zero, zero. Se s'mu e nxjerri ma shumë, o vllashka. Ja, si, i kanë, Takoj Nojzën, takoj Nojzën në plak, se Nojzja djali mirë vdek familja. Robt e mo nga bo gabim o shoku, po Nojzja është djalë robt e mo dhe me kam tokë o shoku. Po ne e ka pru zoti marë, e ka bo leke sene. Po ne jena budalle o shoku se A ta bëjmë them unë gabim. ty, a ta them unë ty, sa kap momentalisht. Po, po, e di mërë burë, e di pak a shumë, më plak, e ka esë shumë naltë e shoku. Po ja ta them unë ty, s'ke pse. Ah, 50 më. qia motrën pjo. Ka hec shumë rëptë, Allah ja po zoti. Ka punua shoku rëptë motë, tash ka skafiku shumë. Po vlla, një gjë mu mos besoj njëri tjetër. 50 më. Ara, shumë naltë e burë, shumë naltë rëptë motë. Edhe është kontar o shoku, rëptë e ka Allah dhe pina rrit me këngë të tij. Me thonë drejtën, gjithë Shqipëria, kupton, i ka desh edhe i do këngë të tij. Unë s'di pse këto marrë. Po ti ke gabim ti se ti në motë, ti kishe pas shumë lek, po ti ke me një si puna e emër, plak, kena në pillë thom sa gjojmë, s'kena qiqi motën, dale që dale. Hajde vllai se është me risk çdo gjë. Po, është ka shkruajt i madhi zotër, si ka t'jena mirë me shtetë burr, e ti na jashtë. Unë sa ki rëpte motë, unë kam një 200-300 mijë lekë në xhep. Për Je, momentin. e kanë me mua. Unë nuk kam shumë. Shtëpi kam çdo bregdet, Sarandë, Vlorë, Shëngjin, Lekë janë edhe do rëpt. shtëpia në Tiranë. Kena do. Po, do t'i ruajmë për 50 vjetor. E, po pas ke po bashkëpunim të mirë me atë o plak. Me Me MC me MC me MC Kreshën, Kreshën, aja kontari fuqishëm rëp shtëpi, i këno bukur ai. bro, Kresha e ka nderue, na ka nderu në album edhe është një prej këngëve që do mohet mend. Po ashtu edhe me albumin që ki bo me dy po dyshin edhe ai është me këngë që ki bo me ata, se tash albumin. Edhe dy po dyshi është kontar shumë i mirë. rëp. Axha Besnik është një ndër artistat që unë e adhuroj shumë. Po, a? A tha, Axha Besnik, ai është shumë i fortë, vllai, është një artist që është ish 97-ën vllai jem. E, i sharap sot taku. E, po atë, aty TikTok më si sa më më vlla. Po nuk futen vllai jot aty. Po S'futen ja, ma ti fare. maja aktive mos i po maja kështu burr. Ai maj veç me publiku këngë. A ke ta si ak TikTok? Mhm. Sa ato kamerat? Janë këtu që është i shohin çunat poshtë nga lëvizjet nizën. A, Si jo. çfarë veni? Po që tash jam në Romë. Po, veni mirë Roma. Shumë mirë, shumë mirë. Dhe inshallah do zoti për të ecë mirë me qëtë albumin. A Inshallah veç po. Jo, ty këngë të bën shumë virale, a kupton? Po inshallah po bëhet një kështu që të ngelin. Ja, Po, këtë album vllaçko, ti ja medaljonin. Këtë album ja kena vonë vulën, këti albumi. Ah. Apo, bona i mu Jo, e unë gjysë. kam pa shumë o vlla këto, ato këto nëpër TikTok. Po unë thash me në një shu se ti publikoj o burr, se unë s'di s'më i vesh vdek familja, mu vetëm mi shu e mi ajo se ty story. Ta më shë zemër. Apo pra mi ajo story se s'më i vesh unë. Ashtë ai shqiptari, ai Kliment Halili, kishte ndeshje boksi, edhe hedha unë para se me bo arëp fitoj, ai çka kush i ka dhënë e hedhin në toka plak. Shumë djalë i mirë, rëp të moza, shumë mirë njofës, më ka lushtja ky. Jam shumë mirë njofës, se më ki suportu, se më ki bo. Po ishte i shpejt shumë boks o vlla. Du të mi suportu vlla, që krejt çuna që bojnë.